Në përfundim të festivalit ndërkombëtar të filmit me metrazh të shkurtër, i cili këtë vit ka shënuar edicionin e tij të 5 në Korçë, është organizuar edhe ceremonia e dhënjes së çmimeve për filmat konkurues. Korça Short Film Fest ka sjellë për publikun ardhshës korçar 52 filma nga 29 shtete të ndryshme të botës. Gledis Bica, drejtori i festivalit, tha se ky ka qenë një edicion më i mirë se vitin e kaluar, pasi këtë vit edhe publiku i rikthye festivalit, ndoshta pa frikën e pandemisë që ekzistonte një vit më parë. Ka qenë një edicion më i mirë sa i vjeshmi, se pasi vjet sa po ishin rikuperuar nga pandemia, këtë vit edhe publiku sikur është rikthyer dhe për rikthimin e normalitetit. Ndaj unë duhet sigurisht gjithmonë e falenderojmë publikun korçar për ndjekjen e festivalit edhe në ditë të nxehta verë ku shumë njerëz preferojnë të shkojnë të pushojnë. Çmimin e publikut e ka dhënë Tomas Mengshi, një djalë i ri i cili i ka parë të 52 filmat e transmetuara gjatë këtij sezoni. Shpresoj që asnjë sekondë këtyre filmave nuk ka shkuar dëm, sepse e pakta kam nxjerr 52 mesazhe, thjesht duke u bazuar në ato të dukshmen, po duke patur parasysh që çdo film mund të ketë patur 3-4 nën projeksione, atëherë bie që gjatë këtyre 4-5 ditëve mund të kemi nxjerr me qindra mesazhe dhe vërtet që avlejt. Le të kalojmë në çmimi, çmimi i publikut i jepet Adrian Mojse Dulling me filmin In the Right Words. Drejtoria e Qendrës së Artit dhe Kulturës në Korçë, Zamir Akita, ka dhënë një tjetër çmim të rëndësishëm në këtë festival, çmimin kombëtar. Dëshiroj të falenderoj shumë Gledisin sepse ka qenë iniciativa e tij për ta sjellë festivalin e filmit të shkurtër në Korçë. Korça dihet që është një qytet që e do artin dhe kulturën, pavarësisht faktit që jemi në një moment që është kohë vere, kemi dalë nga Covidi, por këto nuk janë justifikime për Korçën, publikun e Korçës. Ajo që ne duhet bëjmë është që të qëndrojmë më pranë publikut dhe të fillojmë jo të edukojmë, po të tja rikujtojmë edhe njëherë këta art të bukur, siç është filmi, jo vetëm në përshkolla, në lëndën e mësimit, që është iniciativë shkëlqyer që ju keni marrë, por edhe me publikun që ndjek teatrin, që ndjek koncertet, që viziton ekspozitat e pikturës dhe të fotografisë, të ndjek edhe filmin. T'jap fjalën që mot do të jem me ty në krahun tënd dhe mbase si djali i parafolës do t'i shoh dhe unë të gjithë filmat, do ta gjej kohën. Sepse filmat që kam ndjekur 10 kanë qenë jashtëzakonisht shumë të bukur dhe kam bindjen që dhe ato që publiku dhe ju të gjithë dhe juria pas si vjet kanë qenë të mrekullueshëm, me siguri. E di se çfarë zgjidhni. Atëherë do të vazhdoj me çmimin kombëtar. Është shumë kënaqësi që më jepet të lexoj këtë çmim. I takon filmit Ditë e Kuqe nga Besim Uzmajli. Në total janë dhënë 6 çmime për filmat që kanë qenë në konkurim këtë sezon. Korça Short Film Fest u zhvillua për gjatë 5 ditëve, ku adhuruesit e filmit ndoqën 52 filma me metrazh të shkurtër, të cilat përmbanin tematika të ndryshme. Ky edicion ka pasur mbështetjen e Bashkisë së Korçës dhe Qendrës Kombëtare të Kinematografisë.